Nëpërmjet një droni është tentuar të futet drogë në burgun e Peqinit. Drejtoria e përgjithshme e burgjeve deklaron se mbrëmjen e të enjtës rreth orës 20:37 shërbimet e sigurisë konstatuan një dron që fluturoi në një lartësi prej 100 deri në 150 metrash në territorin e burgut. Për 1 minutë e 20 sekonda droni holli dy kuti qumështi brenda ambienteve të burgut, të cilat u hapen më pas nga policia e burgjeve. Pas kontrolleve u zbulua se një nga kutit përmbante dy aparate celular, si dhe 8 fisha për karikimin e telefonave. Në pagun tjetër u gjetën 380 gram të dyshuar kanabis sativa, si dhe 33 doza të vogla me lëndë të dyshuar kokainë, me një peshë totale prej 57.7 gram. Të gjitha provat e gjetura janë dërguar për ekspertime të mëtejshme në laboratorin shkencor. Drejtoria e përgjithshme e burgjeve njofton se kanë ndërmarrë menjëherë një sër masash për të rritur sigurinë, duke përfshirë shtimin e forcave të specializuara për monitorimin e hapësirave të jashtme dhe kontrollin e aktiviteteve të dyshimta, kontrollin e plotë të gjitha zonave të hapura dhe të mbyllura të burgut, si dhe analizimin e ngjarjes për përfshirjen e të dënuarve apo të paraburgosurve në këtë rast. Në planin e masave është parashikuar që të gjithë të burgosurit ose të paraburgosurit që do dyshohen për përfshirjen në këtë rast do transferohen menjëherë në burgjet e tjera. Ky është rasti i dytë ku dronet përdoren për të futur sende të paligjshme në burgje. Disa ditë më parë një i ri u ndalua pasi dyshohet se tentoi ta bënte diçka të tillë në burgun e Burrelit.